Përmarim Grudën, i cili është koordinatori Departamentit për Drejtësi në kuadër të Kabinetit për Qeverisje të Mirë në Partinë Demokratike të Kosovës. Zotin Gruda e kemi këtu në studio. Zotin Gruda, mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni sonte me ne. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Zotin Gruda, një zhvillim i orëve të fundit është se qeveria ka një dakordim për zvoglim të policisë në dhe përreth objekteve komunale në veri, siç than ata në mas 25%. Si e pat këtë veprim të qeverisë? A u dorëzua qeveria e Kosovës karşı presionin ndërkombëtar? Po, absolutisht, dakordimi i qeverisë që u publikua para pak minutave, është absolutisht mund të quhet një dorëzim, edhe është një rezultat cilin na vazhdimisht si PDK e kemi paralajmëruar. Cili është ai rezultat? Që kjo është thjesht një avanturë politike, e cila në fund ka më u kthy në pikën ku është nisë, dhe ka vetëm një synim që të blej kohë. Pa kjo që po ndodhë në veri, që po ndodhë sot me marveshen që është dakordu, është një lëshim absolutisht pen nga sovraniteti i Kosovës, absolutisht lëshim pen nga çdo gjë që ka thonë Kurti, dhe absolutisht shkele çdo premtimi që është dhënë muajve të fundit, se ju kujtojmë, para disa ditve kishte një plan, disa pikësh të kryeministit Kurti, ndërkohë tash është një deklaratë që është me 2 ose 3 pika. Ishin 4 pika po. 4 pika, dhe nëse i lexon me kujdes, është pika e parë që do të ketë reduktim të policisë në 25%. Tash edhe nëse doni ta marrim kështu me për analizë, sa do të thonë kjo që do t'i numërojmë që janë kaç policë do ta zbresim për 25, do t'i trajtojmë ata si objekte, si jo si njerëz, dhe pika e dytë do të reduktohen pasandej varësisht nga mundësia. Pra është në 25, po bëj ka marrë edhe 25, në 25, tot pika e dytë. Është përjashtueshme e pikës parë. Krejt kjo tentim me zbërthy edhe kjo që bëjon është e kotë, sepse këtu bëhet fjalë vetëm për loj fjalësh, sepse është e qartë që është një lëshim pe, të cilin ne kemi paralajmëruar dhe kemi qenë të sigurt që ka më ndodhur, ja erdhëm në ditën kur ndodhi. Pse zotri Gruda, a nuk ishte kërkesa opozitës që qeveria Kurti të dëgjojë aleatën ndërkombëtar, dhe kërkesa aleatëve ndërkombëtar ishte pikrisht kjo, hapa për të shtensionuar situatën e veri të vendit, ndërto ishte padyshim e vazhdueshme kërkesa për të zvogluar dhe për të tërhequr njësitë speciale të policisë së Kosovës që janë atje. Po ne kemi kërku që të ketë koordinim, por ideja është kjo, nuk mund të kryosh të një vit pasur, se po thuaj se një vit, se në shtator bën një vit kur ka fillu kriza në veri. Nuk mund është të përgati një vit të kryosh lloj-lloj skenash, lojrash politike, edhe të presësh që koordinimi me aleatët të japë rezultatin e dëshiruar. Normalisht, kur ti e degradon situatën, një pikë që ka degraduar kryeministri Kurti, ku në veri s'ke policë, s'ke prokurorë, s'ke gjyqtarë, s'ke autoritet Kosovës. Normalisht, kur bërë një marveshe në një situatë tilë, kur ti ke disfavorizu pozicionin tënë, ke dëpsu jashtëzakonisht pozicionin tënë, normalisht s'mund të zjerësh rezultat më të mirë. Kritika jonë ka qenë e vazhdueshme, i kemi thonë që çdo gjë që po bën në veri, po e bën pa një plan dhe nuk është, dhe çdo gjë që ti thua më shumë sovranitet është më pak sovranitet. Dhe ja kemi arë në pikën kur sot kemi më pak sovranitet. Dhe kjo marveshe e shpreh atë, domethënë se çdo tentim për siç është thonë qeveria më shumë sovranitet ka qenë në fakt më pak sovranitet. A u dorëzua kësaj radhe qeveria apo thjesht